Të gjitha fshatrat e njësisë administrative Martanesh janë të izoluar për shkak të trashësisë së madhe të borës së rënë gjatë këtyre dy ditëve të fundit. Në qytetin e Krasës, rrugët e brendshme janë bërë të kalueshme vetëm nga banorët të cilët kanë qarkulluar vazhdimisht me automjete për të penguar bllokimin. Por banorët e Martaneshit denoncojnë në rrugën që i lidh me qafën e buallit. Sipas banorëve që kanë dërguar edhe videot, jo vetëm rruga kalohet me vështirësi për shkak të prezencës së borës dhe akullit, por firma mirëmbajtëse e ka hapur vetëm në njërin ka lëvizjeje, çka e bën të pamundur që dy mjete të lëvizin në sensa të ndryshme të këmbehen në rrugë. Sipas sinoptikanëve, rreshtet e borës pritet të jenë prezente në zonë deri të martën, si dhe temperaturat të zbresin deri në minus 4 gradë Celsius. Kjo do të vështirësonte akoma edhe më shumë lëvizjen e banorëve të Krastës drejt Buqizës apo Burrelit.